Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita, siç po vëreni, edhe ky emision është duke u realizuar në teren. Më saktë u realizuar në Tetov me 7 prill të këtij viti me rastin e ditës botërore të shëndetësisë, ku si zakonisht shoqata e mjekëve shqiptare tashmë 23 vite me radhë e shënon këtë ditë me një sër aktivitetesh dhe në fund duke kurorëzuar atë me një darkë solemne dhe muzikë apo të ndryshe aheng. Por para se të fillon ahengu, gjithçka, domethënë që ndodhi aty kishte edhe të bëjë me takime pune profesionale, por për të këto dhe detajet e tjera kuptohet do të mund të ndiqni domethënë ose të mësoni nga intervistat e radhës, pra qëndroni me programin ton, vijojnë deklaratat e të intervistuarve, mjekëve, kryetarit të shoqatës e kështu me radhë, pra qëndroni me Provitën. Po pra, shikues të nderuar, kryetari i shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, profesor doktor Nevzat Elezi, do na informoi më detajisht rreth rëndësisë shënimit të ditës botërore të shëndetësisë 7 prilli. Tashmë kjo shoqat 23 vite me radhë e shënon këtë ditë me një sër aktivitetesh, por më gjithsesi duhet të qëndroni me programin ton ose më saktë me misionin Provita për të na ndjekur gjithashtu kemi edhe disa risi, por do të fillojmë me 7 prillin ditën botërore të shëndetësisë. Ku është rëndësia e kësaj dite, profesor, dhe nga ana tjetër, me çfarë moto do të shënohet dhe po shënohet kjo ditë botërore e shëndetësisë këtu në Maqedoni? Mirë, është ditë ku gjithë bota, domethënë mantilat e bardhë, gjithësisht doktorat, domethënë bëjnë kremtimin e kësaj ditës, dita botërore e shëndetësisë, dhe është si vjet motja, domethënë shëndet për të gjithë dhe shëndet në çdo vend. Të përkthyesh nga ajo. Kjo... A do thotë kjo se i secili qytetari i vendit duhet të ketë shërbime mjekësore më afër dhe më cilësore, pavarësisht se a jeton diku në vendet rurale apo në qytet apo kjo... edhe çdo person pa marrë parasysh se nga cilja smundje lëngon. Pra, kjo është ajo moto, domethënë në organizata botërore e shëndetësisë, të cilën e promovoi këtë vit, pa marrë parasysh domethënë ku jeton, pa marrë parasysh se çfarë smundje ka, çfarë diagnoze ka dhe pa marrë parasysh se kush është, domethënë në çdo moment të kesë një qasje drejt institucioneve shëndetësore dhe më njëherë të mundsohet domethënë marrja e shërbimit shëndetësor. Kjo është qasja, kjo është atë, të cilën edhe shoqata e mjekëve shqiptar Maqedonisë, sigurisht që jeni dëshmitar para një viti në simpoziumin para prak që e patëm në Strug, një nga temat ishte domethënë narracioni, që të thosë se edhe përmendëm edhe atëherë se pa marrë parasysh domethënë edhe fes, rasës dhe gjinis duhet të kese një qasje dhe të institucionet shëndetësore. Pra një vjet më para kemi bo një promovim të tilë të shëndetit për të gjithë dhe në çdo vend. Gjithë shka është mirë edhe promovimet e gjërave të këti, po sa në fakt janë reale këto? Dhe sa në fakt të bëni përpjekje që të realizoni këto? Marë në përgjësi, konkretisht për Republikën e Maqedonisë, në liq, në institucione, në parlament, janë sjellë vendimet të tila që çdo pjesë e tokës, dhe me thonë, të jetë mbuluar me shërbime shëndetësore. Sa realizohen në teren është çështje tjetër, për arsye se edhe vendet rurale, mjekët të cilët punojnë në për të vendet rurale, kanë një benefit, dhe me thonë, një rrokë të pakufizume rreth asaj se sa pacient do të kese, jo mundësu dhe me thënë një rokë e majme që të mund të edhe në vendet rurale, në vendet më pak të kapshme dhe me thënë për komunikacion të kjesë e shërbimi shëndetësore. Dhe me liqë dhe me institucione dhe me veja për dhe me thënë me objekte shëndetësore janë të mbuluara. Tjetër është dhe me thënë ndërgjegja se sa e shfrytëzojmë ne këtë dhe me thënë të cilën e ka mundësuar ligji. Pra, nga vetë shoqata jonë, ne kemi vërejtje për shembull nga disa pacientë, më thanë se ka dikundi mjekët të cilët e marrin një koncesion të atil që ka mundësuar me fondi për mbrojtje shëndetësore në vendet rurale, nuk vizitohen, më thanë, të regullt dhe kështu që i lanë disa ditë, më thanë, edhe pa shërbime shëndetësore. Dhe janë të detyruam, më thanë, të kërkojnë jashtë ati mjeku, më thanë, data. Kemi të dhëna, por me ligjën të mulluara gjitha. Regull, jeni kryetari i kësaj shoqate dhe nëse nuk gaboj pa të takim me Ministrin e Shëndetësisë, ku edhe ju si shoqat prezentuat kërkesat, rekomandimet për sa i përket ligjit të mbrojtje shëndetësore. Si rodhi ky takim, me qëfar risish do në informoni
Dhe çfarë krejt u morën parasysh apo jo kërkesat e shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë kur kemi parasysh se kemi edhe shoqat tjetër apo jo paralele të mjekëve të Maqedonisë. Por komisioni që është I formuar pra Ministrisë së Ndërtimit, secili merret, do të them me vërejtje dhe sugjerime të e shoqatave të ndryshme dhe të interesuarit rreth sjelljes së ligjit për mbrojtje shëndetësore, sot na ftoi, domethënë ne kemi qenë shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë në këtë takim dhe shoqata e mjekëve maqedon të Maqedonisë, domethënë bashkarisht të shohim vërejtjet dhe kërkesat të cilat ne kemi dorëzuar më herët, domethënë dhe sot na prezanton ata të cilat do ishin të pranueshme dhe të cilat kërkesat tona nuk do ishin të pranueshme. Kështu që dhe shoqata e mjekëve shqiptar në mbledhje paraprake të kryesisë së shoqatës që kemi pasur nga lëmi të ndryshme, domethënë kemi bën një sër kërkesash, domethënë të cilat janë objektive dhe që kërkojnë domethënë që të realizohet në ligjin e ashtëm shëndetësor. Nuk bisedojmë më se a ka vend shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë vend për edukimin dhe mjekësinë e vazhdueshme. Domethënë këta I organizojnë shoqata e mjekëve në bashkëpunim me shoqata të tjera, domethënë bën ti thuash në të kuptimin e akreditimit në Odën e Mjekëve. Prezentimi I on në Odën e Mjekëve është I mjaftueshëm si shoqat dhe kërkesat tona ishin reale në ata. Do të cekim disa nga ata të cilës sot ishtë të unë, por... Se cilat ishin kërkesat e shoqatës së mjekëve shqiptarë të Maqedonisë? Shemë dhe kishim ato që, ma konkret... Ose ato që nëse pëse të mos temi dhe që ju tangojnë juve konkretisht si mjekë shqiptarë? Po, ne I kemi dhe më thënë në të gjitha profileve, në të gjitha specializimeve I kishim. Kishim kërkesën nga mjekët mjekësis së përgjishme dhe atine familjare. Specializimi mjekësis familjare, për shumë, nuk është e sistematizum në ligjin për specializime. Kështu që ki indirekt edhe nuk ka një bashkëfinansim nga Ministria e Shëndetësisë. Mjekët familjarë 100% e mbulojnë vetë, mbulojnë dhe më thënë pagesën e tyre si specialist. Prandaj ishte një kërkesë që kjo të futet në ligj si specializim I veçantë. Dhe të cila ishte pranueshme dhe na premtuan domethënë se do të futet me një nën të veçantë domethënë dhe do shtohet domethënë si specializim I veçantë. Përveç kësaj profesor, cila është ajo kërkesë që do të kishit dashur ta theksoni për shikuesit e emisionit Provita, duke marrë parasysh faktin përveç tjetra, që qytetarët e ndjekin, e dini se edhe kolegët e juaj e ndjekin apo jo? Tjetra ishte kërkesa për shembull tek përsëri tek mjekët privat në lidhje me pacientët, dhe më thëmë, kur zgjedhin një kunam. Dhe tani, me liqë është që ta kenë një kunam, personin, individin, jo dhe firman, ose shoqatën, ose... Ambulancën, ordinancën. Për asia se vinë dhe ndrimi I mjekut. Dhe për një ko, këta nuk kanë drejt, dhe më thëmë, të hudhen me automatizëm dhe një mjek tjetër. Dhe një pauz, ku mjeku pacientit, dhe më thëmë, mund ngele fashërbime shëndetësore. Dhe ishte kërkesa dhe më thanë që në ta armen, të gjitha ta pacientët e cilët e zjedhin një mjekam, mos e zjedhin personin mjekun, po zjedhin firmën e cilët do të ja afronë të shërbime shëndetësore, dhe kështu do të ishte dhe më thanë më e kafshme dhe më pak do të kishte levizje ose do të paracitin dhe një vakum në dhënjën e shërbime shëndetësore të këtire. Që ishte kafshme edhe kjo, dhe më thanë në aprim dhunë se në të armën do të ishte dhe vetë ministrin do ditë për para, dhe më thënë e ka përmëtu se do të sielin këtë vendim. Gjithashtu ishte, po, lirish më të armën. Gjithashtu, dhe më thënë, që ka ishme me rëndësi, në dina se me privatizimin e mjekësis primare, shumë nga objektet u dhanë në koncesion, që ishte pronë e shtetit, pronë e ministrisë e shëndetësisë. Dhe kjo e erdi që këtu tash të paraqiten, dhe më thënë, shfrytëzues dhe ti thosh ata të cilët e posedojnë, posedues. Dhe në këta objekte filloi mos investimi. Kështu që disa nga këta ambulantët mbetën pas dore. Dhe shërbimi I tyre, domethënë, nuk I ngjan dhe një ambulantave të cilët. Do thoja më tepër kemi të bëjmë me ambulanta që gjenden në poliklinika apo jo? Në poliklinika dhe në spitalet klinike, po gjithandaj ku janë dhënë me koncesion. Dhe këtu është e kufizuar për shembull, derisa është mjeku I cili ka marrë me koncesion, mandej hupet kjo drejt. Çka mandej me këta? Si e ofruat. Çka me ata për shembull se një mjek I cili do dal, nëse plotëson kushtet për në pension. Ka ai ka bërë domethënë edhe timin e dytë. Domethënë ka punuar 7-8 vjet.
kush kanë ata 6 tjerët? Dhe m'gjelin pa vend pune? Dhe kjo ishte kafshën e tërë, edhe një sër tjera kërkesat të cilët jenë Eventualisht, profesor, më intereson ndo një qështje që ka të bëj me avancimin eventual të drejtave të mjekve shqiptar ose punësimit tyre, avancimin në detyra. Kishit ndo një gjë të këtida, apo me ndoni se nuk keni probleme të këtida, s'paku ju si shoqat, si mjek? Si, do i kishit komentuar ju këtë qështje? Ne kemi bërë një vërejtje rrëth asaj se nuk është e lidhje me ligjin për mbrojtje shëndetësore, dhe më thënë që të futet tu, po ishte në një vërejtje që ju adresu ministrit dhe dekanatit të fakultetit të mjekësisë në Shkup rrëth rangimit të studentëve të fakulteteve të ndryshme, e cila ka kalu në ligjin për arsim të lartë, ku tash kemi bërë vërejtje, dhe më thënë edhe atje ne si shoqatë, që kjo diskriminim të hiqet. Për arsye se nuk i ka faj ai student i cili ka studiuar në një fakultet dhe të përpjestohet me një cifër e cila do ta kishte ulur më poshtë nga kolegët e tjerë të cilët janë ata. Ose nëse mendon fakulteti mjekësisë që i ka tani specializimet direkt dhe një pjesë edhe shtipit, të u jepet edhe fakulteteve tjera, dhe më tënë drejta të merren specializimet dhe kuadrat e tjera të specializohen në atë vend pa u diskriminuar, domethënë me përpjestime me disa nga cifrat. Kjo domethënë ishte një vërejtje që nuk takon ligjit për shëndetësi, por i takon ligjit për arsim superior, por indirekt domethënë e zbaton Fakulteti i Mjekësisë në Shkup. Parasysh se studentët të cilët mbarojnë jashtë Fakultetit të Shkupit, Kirilit dhe Metodit, nuk përmendim edhe fakultetin e mjekësisë në Tetov, por fakulteti i Prishtinës, Tiranës dhe jashtë. Do të thonë të gjitha janë të ranguar sipas Shangajit dhe këtu përpjestohen për diçka. Nuk është, ne e llogaritim një lloj diskriminimi këta. Kështu e kemi edhe kemi bërë kërkesën që kjo lloj diskriminimi të tregjet. Profesor, gjatë manifestimit të 7 prilit ditës botërore të shëndetësisë, shoqata juaj zakonisht, siç thash më herët, shënon këtë ditë me aktivitete të ndryshme. Ndërto është edhe mbledhja e kuvendit ose kryesisë, ku trajtohen problemet, aktivitetet, vërejtjet e ndryshme që nëse nuk gaboj i vendosni në tavolin dhe sidhni konkluza. Këtu sidhni edhe konkluzën rreth simpoziumit arshëm dhe temës e simpoziumit arshëm. Qëfar u bënë me këtë takim? Para prakisht, dhe me thamë, para se të vim në këtë tubim, kështu manifestu të thush, ne kemi edhe tubim pune. Pra si e se në zakonisht, tradicionalisht, dhe me thamë, në këtë takim bëhet edhe mbledhja kuvendit të shoqatës, kryesia e kuvendit mban mbledhje ku kryesia e shoqatës raporton deri te kryetari i kuvendit dhe kuvendaret e shoqatës për punën një vjeçare të kaluar, qofshin ata aktivitetet e përditshme por edhe aktivitetet financiare. Do të thonë japim një raport kryetari, sekretari dhe arktari, që është pjesë përbërëse gjithashtu dhe sekretari zamenës kryetari, do të thonë, para kuvendarëve. Por gjithashtu, dhe më thënë, sot kemi edhe pika të ndryshme, ku dhe për herë të parë, mbas statutit të ri të shoqatës, i cili u promovu dhe vite para, dhe më thënë, ne kemi edhe formimin e komisioneve të ndryshme. Komisionin e nderit, komisionin miqires, komisionin etike dhe kështu me radhë, janë 5 komisionet të cilët sot dhe të zgjidhen edhe këta komisionet, dhe gjithashtu verifikimin e 2 antarve të ri të kuvendit të shoqatës. Pra është edhe kremtive, por është edhe gjithashtu. Por, kryesia e shoqatës, paraprakisht, domethënë, ka bërë propozimin për takimin e radhës të simpoziumit që do ta mbajmë në tetor tradicionalisht dhe aty janë caktuar temat e simpoziumit, janë caktuar vendi dhe janë caktuar sasia e kotizimit, domethënë, të cilën gjithsesi domethënë ne raportojmë para kuvendarëve. Ne unë do ju pyes për temën, për vendin ku do mbahet e për kotizimin, për këto është me vërtet çështje që më shumë ju tangon juve dhe mjekëve, jo ndoshta edhe shikuesve tan. Jemi ndër më të mirët me një sasi simbolike të kotizimit për hir të mjekëve të marrin në numër sa të madh, më të madh më tani në këta takime. Temat nuk e kishim vështirë për ta saktuar. E kemi problemet kardiovaskulare në botë dhe në Maqedoni, si teme e parë. Tema e dita është tema që i përket
organizatat botënore të shëndetësisë, domethënë shëndet për të gjithë dhe në çdo vend, kemi ditë dhe të tretë kemi temë të lira. Prandaj çdo kush nga mjekët i cili rreth kësaj mendon se të mund të bëjë një temë, është I ftuar që të ulet dhe kemi kohë që të bëjë një temë të mirëfill dhe të vinë të bëjmë prezantimin në Struk, Hotel Dream, me 26, 28, 8 orë 2018-ën, që e kemi tradicionale me thënë, në fund të tetorit. Edhe nga ju, do me thënë, dojë ndëgjojnë për afërsisht sa persona marrin pjesë në këtë ditë të 7 pritit, të mja kemi vetëm nga vendi, apo si zakonisht edhe nga vendet e tjera? Unë edhe në hirje të këti manifestimit sotit e ceka atë nëse ftesë askuj si kemi barë. Vetëm qëllimi ka qenë atje që mjekët të fillojnë të shfrizojnë web faqen e shoqatës. Dhe me thonë, ne ftesën e kemi vu vetëm në web faqe. Dhe askuj nuk kemi promovu dhe me thonë të vim. Ata e dinë... nga erët e kaluar, apo jo? Ashtu. Ata e dinë se bëhet tradicionale mbahet kjo datë, domethënë vetëm nuk e dinë ditën e saktë për arsye të disa festave të cilën na godisin Bajrami tash të edhe Pashkët. Pashkët edhe kështu me radhë, domethënë edhe mund të një ditë di përpara ose pas domethënë të mbahen ata. Prandaj ne sot e bëm me pesin për hir të asaj që të jenë një vikend të stërgjatur, njerëzit të jenë më të lirë dhe ata ne. Kjo ishte të njëftim për datën, datën e vund në vefaqe. I nxisim, domethënë që sa më shumë të shfrytëzojmë vefaqen kolegët, shumë lehtë të është e kafshme, kemi bërë ndryshime, paguajmë një njerëz i cili na mban ata dhe është mirë ata sa më shumë të klikojnë aty dhe të na ndjekin për çdo aktivitet të cilin ne kemi. Si vjet, domethënë nuk kemi misafir, ju e patë edhe drejtorin e fondit, drejtori ka ardhur në mënyrë solemne, domethënë mund t'i thuash edhe pa ftesë, por si ka ardhur na respekton këtu. Do të thënë, ai nuk ka ftesë. Do të thënë, ka ardhur se e ka kuptuar se ne jemi do të thënë të tubim. Do të thënë, kjo është askuaj nuk e kemi ndal ftesë. Kjo ka qenë do të thënë përveç mund ta përmendi zonjën Zinullau të radio Shkopit. Ja kam shumë ftesën personalisht. Kadrijes, kolegës son, vjen mirë, po, në regull, shumë mirë. Ne do vazhdojmë kryetar me intervistat e radhës, juve ju uroj edhe unë personalisht edhe në emër të programin Ditën Botërore të Shëndetësisë. Faleminderit. Suksese të më të teme. Ju faleminderit shumë për mbështetjen që na jepni. Gjithsesi është edhe obligimi jini. Kryetar, faleminderit. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju paralajmëroj se sërish do keni mundësi të ndiqni edhe intervistat të radhës, por normal qëndroni me programin tonë. Pjesë e këtij takimi të mjekëve shqiptar të Maqedonisë që po mbahet këtu në Tetov ishte edhe drejtori i Fondit Sigurimit Shëndetësor, pra zoti Orhan Ramadani, me cilin shkurtimisht do realizojmë një intervistë të shkurtur për të marrë vlerësimin dhe komentin e tij rreth rëndësisë së ditës së shëndetësisë 7 pritit dhe këtij takimi. Drejtor, ishit në mesin e mjekëve, si do i kishit vlerësuar, jeni drejtori një institucioni dhe nga këtu edhe bashkëpunimi juaj me mjekët dhe sa ju, do me thonë si drejtor, ju u aplëconi kërkesat të tyre kur kanë në adres të Fondit Sigurimit Shëndetësor. Se i takon së pare njerë duat të gjithë qytetarve të uarojt ditën në fakt të punësuarve në mjekësi, për të gjithë na edhe jemi edhe antar potencial edhe përqen edhe pacient. Sot është një kosisht edhe dita botënore e shëndetësis, ku faktikisht 70 vjetë ekziston si organizatë botënore për shëndetësi. Sot kisha kënaqësinë të jem në prezencë të mjekëve, që njëkohësisht festojmë në ditën e shëndetësisë. Është kënaqësi gjithmonë të jem në pranë personave të cilët gjithmonë e kanë parasysh shëndetin tonë. Duhet të gjithë ne jemi të vetëdijshëm se pa mjek të mirë, pa punonjës të mirë mjekësor, nuk mund të ketë edhe shëndet të mirë. Mjekët gjithmonë e kanë një thënie që duhet me respektu, pa mjek të kënaqur nuk mund të ketë edhe pacient të kënaqur. Ne si fond, për sigurimin shëndetësor, gjithmonë e kemi parasysh kërkesat të cilet i kanë mjekët, punonësit mjekësor, mirë po jo gjithmonë jemi në gjendje që mund t'ju ndihmojnë, mirë po maksimalisht me politikët të cilet fondi, gjithmonë për pas parasysh se është njën e prej halkave më të rëndësishme, gjithmonë tentojmë që të ketë beneficione, si në aspektin e edukimit të tyre, ashtu edhe në
në aspektin që të kenë kushte sa më të mira për punë. Në aspekt risive në fondin e sigurimit shëndetësor, ndoshta në ndonjë rast tjetër, por dëtoja domethënë një vlerësim të juaj në rreth furnizimit të barnatoreve me ilaçet në listën pozitive, po eventualisht kemi apo jo plane që të zgjeroni, domethënë listën pozitive, si që do të informoj se sa i takon listës pozitive, dini se një kohë të gjatë, thuajse 7 vjet, përveç dy medikamenteve, të cilat janë shtuar në listën pozitive, nuk ka pas ndonjë farë ndryshimi. Për fat të keq, gjatë mandatit të kaluam, mund të them, dhe 7 vjetëve, ka pas 14 komisionet, në fakt nuk kanë pas asnjë takim dhe nuk kanë pruar vendim për të zgjeruar listën pozitive. Tani jemi duke shqyrtuar barnat të cilët me të vërtet, disa barna janë shumë të vjetra që janë në listë, që mund të ato të largohen, edhe në vend të atyre barnave të ketë barna të reja, të cilët faktikisht do të mund të zaventsojnë ato. Sa i takon në kvotave, duhet të informoj njëkohësisht se kvotat edhe si mjet i kemi rritë prafërsisht, e dini se kishim një krizë në muajin mars, ku shumica e barnatoreve kvotat u harxhuan thuajse me 15 deri në 20. Thuajse po, deri me 15 mund gjesh ilaçe me recetë. Pas 15 biletë me 15 se dia veç mund të shkosh. Si e rregulluat? Duhet, jo, ne nuk e kemi rregulluar, por duhet të informoj se sigurisht jemi të punuar që të mund të dëgjojmë një zgjidhje prej nga vjen kjo për arsye se që 3 vjet e fundit. Është problem. Nuk është problem, por para në çfarë marrim vitin 2017, gjithmonë ka pas barna barën në 25 ose 27. Ose deri ka fundi muajt. Ka fundi muajt. Po sigurisht se jemi të punon këtë aspekt që të mund të në të ardhmen, që faktikisht problemet ose mangësit të cilat i ka sistemi të nishëm, që të mund ato probleme të edhe të eliminoj. Drejtor Kaçra, kësaj radhe Kaç, shpresoj se në një të ardhme të shkurtër do ju kemi edhe në emisionin e tonë. Provita drejt për drejt dhe me risi dhe me gjithë këto plane të realizuara. Shpresoj se do të mund të realizojmë, se edhe ajo është jo vetë shpres, po ju garantoj se vetë një formë që të mund të në të ardhmen qytetarët, mjekët, ne vetë, që të mund të kemi kushte më të mira, dasht e pa dasht lëvizjet dhe jenë pozitive, në fakt, aty ku diçka mungon, ku është me rëndësi të theksojmë se edhe vetë faktori njëri, që ndoshtë edhe nuk duhet dhe një investim, po sigurisht se dhe këtë duhet të informojnë, gjdo vjetë, bugjeti i fondit faktikisht rritet dhe 98.5% të në mjetëve ne edhe i shpërndajmë për vetë institucionet shtetënore, po edhe institucionet private me të cilet fondi ka përveshtja. Gjithë një më shumë në këto takime, po rritet edhe numri mjekëve të rinë të cilet marin pjesë këtu, shpesher edhe me ligjerate, po shpesher thjesht edhe vinë këtu, jo vetëm për të ndjekur dhe për qenë prezent në ahengur që e organizon kjo shoqat, por edhe për të dëgjuar temat në të cilën flasin mjekët, ekspertët e profesioneve të ndryshme. Një ndër ato mjekë është edhe doktoresha Luljeta Mulaku. Dërimet e mija? Përshëndetje. Jeni doktoresha, re? Si do i këshit lefsuar këtë takim? Po si që dini tashma prej 23 vitesh, është bërë dhe tradit takimi i mjekëve shqiptarë gjithande nga Macedonia, që shënohet sigurisht në ditë ndërkomtare të shtënjëcis, pra në 7 prillin. Është një takim i vlefshëm nga ana ime, i nevojshëm faktikisht, të paktën njëherë në vitë, për të realizuar një takim mes gjithë mjekësh, sigurisht gjeneratave edhe më të vjetra, po edhe neve më të reja, ku bëhen shqyrtimet të temave të ndryshme, bëhen konsulenca mes mjekësh, dhe sigurisht edhe neve si mjekë të ri, në shërbejnë këlloj trajtimi i temave të ndryshme mjekësore, me që rast përfitojmë dhe ne. Përveç kësaj, shënon dhe një eveniment shumë të rëndësishëm, në ndërë të ditës botërore të shëndetësisë, si që tamë ku trajtohen temat të ndryshme në shërbim të gjithë mjekve, pasi që e dini që në
shëndetësi në përgjithësi. Mjekët janë të ndarë në fusha të ndryshme specialitetesh dhe sigurisht nuk mund të përfshihemi në gjithë këto njohuri dhe përfitojmë nga këto raste takimesh që është dhe një darkë solemne, ta themi ashtu, përfitojmë dhe të shkëmbejmë një uri në lidhje me përvoja tona mjekësore, në lidhje... Në lidhje, sigurisht, sigurisht. Unë ju të shëroj suksese dhe shpresoj se ndonjë herë në ndonjë 7 prill, do ju takoj edhe juve dhe si legjeruese. Pa tjetër, pa tjetër. Nga fusha e ginekologjisë. Faleminderit dhe ju që ndishni vazhdimisht këto aktivitete të shëndetësisë dhe shqueni sigurisht programi më i shikuar në Maqedoni në lidhje me këto tema. Faleminderit, doktoresh, faleminderit. Siç tha më herët shikues të nderuar, në këtë takim pune patëm edhe disa përfaqësues të qyteteve të tjera të shoqatës, me të cilët tani do flasim se si rodhi ky takim pune, çfarë u diskutua, u konkludua diçka apo jo. Një ndër kuvendarët ishte edhe doktor Shenazi Jusufi, me cilin shkurtimisht do flasim rreth rëndësisë së këtij takimi. Pikësfarë urime dita botërore e shëndetësisë. Shëndet për të gjithë, kjo është edhe motoja e organizatës botërore e shëndetësisë. Pra, kjo është takim tradicional i shoqatës mbi shqiptarë në Qeverinë. Unë si kryetari i kuvendit kam obligim një në ditë të organizoj kuvend vjetor, ku lexohen raporti i një vjetar në shoqatës. Pastaj miratohet gjithë ajo që do të realizohet në vitin e vijim. Një herit bëjmë edhe këtë rast patëm obligim të formojmë komisionet gjegjese të kuvendit të cili parashet statutit të shoqatës. Kjo ishte një kuvend punë dhe fatmirësisht këtë shkoi në rregull dhe kjo u kryetash vazhdon ajo pjesa solemne apo arkuse e ditës. U shpalos ndonjë problem, u trajtua ndonjë problem me cilët shoqata përballet? Po, gjithsesi, shoqata dhe mjekë përgjithësi kanë shumë probleme dhe gjithë ato probleme që janë më aktuale u shqelluan në Komitetin Qendror të Shoqatës. U morën vendime gjithse të cilët do të jenë të shpallura në faqen oficiale të shoqatës. Dhe në këtë mënyrë ne faktikisht të bëjmë atë rrjedhën apo traditën e shoqatës për vazhdimin e punës. Shëndet për të gjithë motoja. A jemi gjendje ose a jeni gjendje që ti trajtoni gjithë qytetarët që ka nevojë me kaq mjek sa kemi? Për fat keq situata është mjaft e vështirë. Veçanërisht trendi që është paraqitur e ikjes mjekëve në shtetet e Evropës Perëndimore. Nga ana tjetër, vetë statuti apo statusi i mjekëve në këtë ambient është mjaft i vështirë. Për shembull, vetë po flasim në aspektin me numra, jo në aspektin filozofik, po një rrogë një specialisti me përvojë arrin deri në maksimum 500 euro, të cilët dihet enti shtetëror statistikor e dha vlerësimin se një nevojë themelore për të jetuar një familje katanetare që janë mbi 500 euro. Kështu që gjitha këto aspekti material është një, por aspekti sentimental apo ajo ndjenja që është paraqitur për shkak të kësaj situate në Maqedoni, i detyron shumë të rinj, veçanërisht të rinj, mjek të rinj, të cilët largohen me të madhe nga Maqedonia. Dhe kjo, për fat keq, vjen ndesh me këtë që e preferon organizata botërore, pasi që ne si mjek nuk kemi mundësi të ofrojmë ndihmë më shumë se sa jashtë kapacitetit. Për shembull, një mjek tash ka një punë shumë të madhe, apo një mjek punon sa 3 mjek. Dhe kjo është kufalisht e pa mundur edhe në aspektin logjik, jo profesional. Profesional, unë shpresoj se do përmisohen gjërat, shpresoj se do ngelni këtu, apo do na ikni. Situata është shumë e vështirë. Edhe për fat të keq, po e shohim tunelin, po jo dritën. Unë dëshiroj edhe uroj që të tejkalohet kjo situatë e vështirë. Por sidoqoftë, gjitha faktorët politik të politikëbërjes në aspektin e mjekësisë dhe shëndetësisë du të jenë të vedishëm se nëse nuk investohet në aspektin e mirëfillt në mjek, të dinë se shumë shpejt do të ndesim pa mundësim për të dhënë ato shërbimet elementare, jo... U trajtua kjo problematikë aty, mesin e ju? U folë pak, tash ne si shoqatë kemi propozimin të tonë për ndryshimin e ligjit për mbrojtje shëndetësore. Sa do të miratojnë ato të shofë në ta. Por si të qoftë, situata është e vështirë, dhe kjo është realitet, dhe kjo duhet urgjentisht, si pas mije,
Shpesoj se dojë ndëgjojnë personat kontakte. Po, kjo përshpizoj rastin këtë ditë. Së lemnit bëj apel për këtë aspekt, pasi që me vërtet të situata kritike, pasi që dhënat oficiale nga ODA mjekve, thonjë se 178 mjek kanë marrë licencët dhe kanë jenë orientuar për Gjermania dhe shtetet tjera perëndimore. Dhe kjo është një alarm I mjaftushëm për me bë këtë apel edhe në ditën për të ndërmarrë masa. Po, faleminderit doktor. Faleminderit. Mirëmbrëma një herë. Ju përshëndes për emisionin dhe I uroj të gjithë mjekëve ditën e 7 prillit. Shfrytëzoj rastin me këtë natë. Ne si mjekë dhe si shoqate kemi bërë si tradit që për çdo vit në një mënyrë të takohemi të gjithë dhe ta festojmë ditën, ta kremtojmë këtë ditë. Mirë po, sot ishte edhe një takim pune, ju bashkan gjithë, për çështje praktike, e bëm në të njëjtën ditë, dy orë më përpara. Për mua ishte hera e parë që jam pjesë e kuvendit. Do të thotë mbajti mbledhje kuvendi I shoqatës, që këto mbledhje mbahen një herë në vjet. Dhe për herë të parë mora pjesë edhe unë. Ishte një përvojë e mirë me gjithë ata. U diskutuan tema të ndryshme, të cilat e kapin problematikën e shoqatës tonë. Një ndërto ishte edhe antarësimi, ndarja e formimi komisioneve, të cilat u formuan si pas statutit të vetë shoqatës, dhe kështu me radhë, tema të ndryshme të cilat neve po na mundojnë, apo kemi probleme për çdo ditë, gjatë punës dhe gjatë angazhimit tonë që bëjmë. Eventualisht do një problem që do I kështë të quar, ose ndo një kërkes, do një konkluz, do një vendim, që ju ra në sy, normal? Temat të cilët ne I diskutuam, ashtu si që thash, një ndër problemet është mos pagesa e antarësimit të kolegëve dhe nga ana tjetër mos angazhimi apo mos prezenca në forumet edhe në kuvend, mendoj në mbledhjet që ne I mbajmë. Të gjithë ne e dim se çdo njëri prej nesh ka angazhime shumë, sidomos ky profesioni jonë të lenë shumë pak kohë. Mirë po që se duam diçka të bëjmë, duhet të ndajmë kohë edhe për atë. Dhe të është kjo faktikisht si që kuptoha një apel për kolegët e juaj që të pak... Mund tjetë edhe ajo një mesaj, po. Një mesaj, po. Doktoresh, faleminderit që ndatë këto minuta dhe ju ndava, dhe me thënë, nga Ahengu. Ishte knajtësi, ishte knajtësi. Edhe kishte për qëllim që të realizojmë këtë emision të provitës. Ju faleminderit edhe njerë. Shikoj së të ndëruar, ne ju munduam që disa nga mjekët qofshin nga Tetova, Gostivari, Kumanova, po ja kemi këtu edhe një mjek nga Dibra, cilin patë mundësi të ndërprejmë derisa dëgjon të ligjeratet, po pas taj filloj Ahengu për të marrë shkurt një intervist rreth asaj se si do I këshit vlerësuar këtë takim, që ka do të të këtë takim për juve, edhe thënë më ndryshe, jeni oftalmolog në Dibër, e di se tashmë je specialist dhe si po shkon puna. Pikë së pari, mirë mbroma, ju falenderoj ju si radiotelevizion dhe ju si gazetare që gjithmonë për evenimentet tona të mjekve jeni të pranishëm dhe kemi supportin e medjave. Gjithashtu, me rastin e ditës shëndetësis, të gjithë pacientve tanë ju uroj shëndet dhe të takojemi në situatat të tila që gjithmonë të kemi manifestime për mirë, e jo për në një ditë tjetër. Sot në te kemi ardhur, do me thënë, ta festojmë ditën e 7 prillit. Gjithashtu kishim edhe mbledhje me kryesin e kuvendit për disa pika kyqe, ku miratuan dhe kaluan për në seancat të tjera të radhës. E përfaqësuan ne jo degën e shoqatës nga Dibra? Po, përfaqësuan degën e shoqatës nga Dibra. Keni do një kërkes konkretisht si mjek Dibran? Po, kërkesat janë të shumëta, duke nisur që nga mungesa e kuadrit mjekësor, qoftë ati profesional faktikisht të specialiteteve të ndryshme, qoftë të kuadrit të mesëm. E dhimshme është se në këto ditë, do me thënë, mjekët shumë pak inkuadrohen në sistemin shëndesor të Republikës Maqedonisë. Gati shumica kanë tentativa për të dalin jashtë dhe faktikisht vazhdojnë ajo tempo e vuajtjes, do me thanë, të në thonjzat për mjekë. Sidomos në zonat rurale ku nuk parapëlqejet të punohet,
pasi siç dihet, vetë kushtet të punës janë më të pakta, si dhe numri pacientëve zvoglohet. Po një stimul tjetër duhet të jetë edhe rritja e pagës, që mjekët gjithmonë e kanë pasur si problem. Do me thanë, duhet të ketë një lloj stimuli për të mbajtur mjekët mbrenda sistemit shëndetësor të Republikës së Maqedonisë. Doktor, faleminderit që ndaftë. Faleminderit edhe juve. Miru takofshim për situata të gëzueshme gjithashtu. Edhe shëndet për të gjithë popullatën. Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision të sonte Pro Vita. Ju siç dëgjuat, dita botërore shëndetësisë 7 prilli u shënua me motën shëndet për të gjithë. Shpresojmë se një gjeti edhe do të mundsohet gjithë atyre që ka nevoj unë prej detove, me rastin e 7-30 ditës vëtërove të shëndetësis. Ju përshëndesë dhe ju le takim të cërishëm të hënën e ashme me këtejmë në mësatit tjetë.